Besoj një humbje së të dhejtë, në Ignatia, s'fa nuk shkoj. Po, besoj raportet në lojë nuk i kishin të njëta, ju fatë që në bazarjes me të karton të kujtë dhe Dragoshit, po prishin e ekuilibrat në lojë, edhe kur luan me një kundërshtar të tillë si Ignatia, me cilësi si brenda, me një inferioritet numerik, gjithë vërsisohen. Unë besoj që bëm mirë, derë tek shënimi i golit të parë, ku mund të kishim eliminuar atë episod për cilit punuam edhe në strevitje. Pasaj u bë akoma edhe me vështirë, kur gabuam me një pas të goli i shënuar i dyti, sepse gjërat vështirësohen edhe nuk e kohë më pasaj për të rekuperuar në rezultat. Kemi vuajtur goxha këtë ndeshje, sepse për post mungesave, sot luajtëm edhe një lojtar më pak, po që janë pjesë e lojës dhe duhet të shikojmë përpara me pozitivitet, sepse vjen ndeshje shumë shpejt. Pam që pati edhe pak nesilja që kire për disa momente. Nuk kam asnjë diskutim për këtë pjesë, do të shikojmë më vjollin me qesie dhe do të nxjerrim konkluzionet. Po që anë e silurit për një lojtar më pak në Ignatis, për që dhe lojtar më shumë nga Partizanit dhe nuk ka të lojtar më të. Varet nga ndeshja në ndeshja, nga kundështarë në kundështarë, që do të thotë po kapin nëse do kapin të bëjë ndeshjet, dhe ju e patë thotë edhe pjesa e vështirësis që kishim në manovrën filmuese, po gjithësësi bëm mirë në fazën mbrojtëse, por që janë ato episodet që cilat nuk duhet të kishim gabuar, dy episode vetëm, sepse dherë në atë moment letarët për manazhonin mirë lojë, qka e bëm të ndeshje që të mubi. Ndikojnë tjela luhatje të rezultatet të kjojtarë? Ndikojnë, po duhet të qikojnë për para, sepse thash, vjen ndeshja tjetër shumë shpejtë dhe na duhet që të rekuperojmë sa më të për lojtarë, që të mundu që të kemi në kontingent sa më të të.